Shoqata e personave të prekur nga sindromi Down në Kosovë numëron mbi 700 persona të tillë, ndonse besohet që numri i tyre mund të jetë edhe më i lartë. Në ditën botërore për personat e prekur me këtë sindrom, ata parakaluan qendrës së Prishtinës për shprehur paknajsinë me gjendjen e rëndë sociale dhe ekonomike dhe mungesën e shërbimeve për fëmijët me këtë sindrom. Nga Prishtina njofton korrespondentin ynë Leonard Sheu. Përfaqësues të organizatës Down Syndrome Kosova parakaluan sot në qendër të Prishtinës në shenj pakënaqësie me shkallën e përkujdesjes institucionale ndaj fëmijëve të prekur nga kjo sindrom. Me motën ndal diskriminimit është fëmija im, ata kërkuan një qasje gjithëpërfshirëse për trajtimin e të prekurve. Leonora Shabani është nënë një fëmije me këtë sindrom, ndërsa udhëheq grupin mbështetës të prindërve në organizatën Down Syndrome Kosova. Ajo thotë se organizata ka shtruar disa kërkesa për institucionet e vendit. Të punsojnë 100 asistente për fëmijët tonë në përshkolla të rregullta, gjithashtu të iniciohet ligje për njohjen e kujdestarisë të nënave që kanë fëmijë të prekur me Down sindrom, të hartohen libra adekuat për fëmijët e tonë, për shkak se nuk kanë libra adekuat fëmijët që janë të prekur me Down sindrom, dhe të ndihmojnë organizatat që janë aktive, për shkak se organizata Down Syndrome Kosova mundohet me kapacitetet e veta, është e themeluar prej prindërve që kanë fëmijë të prekur me Down Syndrome që nga viti 2007. Ajo thotë se fëmijët me këtë sindrom janë të diskriminuar dhe në të drejtën e shkollimit, pasi që as nuk kanë literaturë të veçantë. Sebahate Beqiri, zëvendës drejtoreshe kësaj organizate, tha se numri i fëmijëve të prekur nga ky sindrom po shtohet. Deri më tash, në bazë të statistikave që posedon organizata, kemi mbi 716 persona të prekur me Down sindrom në gjithë Kosovën, mirë po çdo ditë kemi raste të reja që na paraqiten. Çka është brengose, vreha që këto vitet e fundit është ridukshëm numri i foshnjëve që lindin të prekura me Down sindrom, që në këto 5 vitet e fundit cilët nga 25 deri në 35 foshnjë lindin në vit të prekura me Down sindrom. Drejtuesit e organizatës thonë se po bën përpjekje edhe për tejkalimin e paragjykimeve që vështirësojnë trajtimin e kësaj çështjeje dhe për t'i dhënë fund marginalizimit të kësaj kategorie. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.